mungese e kulturës elementare në drejtshkrimin e dokumenteve administrative, apo përpërgjegjshmëria e pajustifikuar. Kjo është pyetja që duhet i përgjigjet kryeministri Edi Rama për dy shkresat e firmosura prej tij, kur i propozon presidentit të Republikës Bajram Begaj që të shkarkojë Bledi Çuçin e të emërojë ministër të brendshëm zotin Taulant Balla, të faqosur jashtë qendre me përdorim gërmash kapitale pas një kriter drejtshkrimor, si për shembull tek fjala propozoj, përdorim të gabuar të shkronjës së madhe që mungon tek fjala ministër, mungesa e logos Republika e Shqipërisë në krye të faqeve. Ato shkresa zyrtare, përveç mungesës së njohurive elementare për drejtshkrimin e gjuhës sonë, flasin për një papërgjegjshmëri të pajustifikuar nga institucioni i kryeministrisë dhe titullari i saj, Edi Rama, po presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj. A do t'i marrë parasysh këto dokumente zyrtare të shkruara në këtë mënyrë, që bashkë me shpërfilljen për rregullat e drejtshkrimit të gjuhës shqipe, shpërfillin edhe institucionin të cilit i drejtohen? A do t'i pranoj si të mirëqena këto letra bakalli zoti Begaj? Nëse kryeministri aktual i Shqipërisë nuk e di, apo nuk do t'ja di, po juve zoti president, a është nevoja t'ju kujtojmë se ndryshe nga gjuhët e fqinjive tan, për gjuhën shqipe kanë dhënë jetën, kanë rënë dëshmor Papa Kristo Negovani, Daskal Todri, Petronini Luarasi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.